gjykuam që ta japim a priori paraprakisht fondin shtes, si shtes në çdo pension, në çdo pagesë ndihmë ekonomike, në çdo pagesë personave me aftësi të kufizuar, dhe në qoftë se personat nuk shpenzojnë të njëjtin nivel energjie, atëherë paratë janë tyre për të mbajtur. Kështu që ne po e konsiderojmë këtë dhe propozimi ynë ka qenë që kjo të jetë një shtesë automatike në buxhet, te secila prej këtyre pagesave dhe nëse paratë deprojnë, atëherë konsiderohet një bonus për familjen që e merr këtë fond, pa pasur nevojë që të bëjmë kompensimin me paraqitjen e faturës. Por kjo s'do të thotë që ne s'do të kontrollojmë faturën. Një herë në 6 muaj do të kemi një kontroll periodik, pra kusht për të marrë për ta vazhduar ta marrësh këtë pagesë, do duhet sigurisht të jetë prova e faturës. Po për ta bërë këtë sistem më eficient, kemi preferuar që kjo të bëhet në mënyrë periodike çdo 6 muaj sesa çdo muaj kundrejt pagesës dhe pastaj rimbursimi. Kështu që po bëjmë para pagim dhe jo rimbursim për të qenë të qartë. Pra njerëzit do të kenë paratë përpara se të rritet fasha, të hiqet fasha dhe përpara se të ketë ndonjë efekt financiar mbi qytetarët.